Që me marrë një burrin shqiptar? Pse jo? A nëse marrësh? Ke qef mos me pas më jetën publike? Në të publike mendoj, a din me të njohë publika. Vetëm kur kam familja jo publike. Sepse pse jo jeta publike? Stop puna, edhe pastaj stop relacioni, ja. Vetëm kur kam familja, pse tani? Jo tani, kur Jo, ke pse, familja. Okej, pse kur kam buri, jo vetëm për buri, po për if I have kids. Po, pse jo? Ose jo, në që se karriera shumë e mirë, se Luana Vjollca, se to. Okej, në prezentator, po, por jeta edhe TV është jeta shumë okej. Pse jo?